Miqësit e Ramës në Evropë kështu janë miqësi personale. Rama është një natyrë shumë interesante. Është një natyrë që e thret tjetrin. E thret në bashkëbisedim, ditësillet me ta. Ka një mënyrë komunikimi të tillë që Rama mbetet e ta. Kur edhe tipin më të vështirë, Rama është gati të bëjë edhe atë që prulet, edhe karagjozin dhe tjetrin, që të ketë dhe Rama ditë punoj mirë me këta. Nuk është shfaqje të Rama si... Po, Berisha shpesh shfaqje si udhëheqës botërorë. Vinte në zyrën e Bill Clintonit edhe rinte si barabarë. Tani mund të veshti tani nga një fshat i botës edhe vete tani në zyrën e Perandorit. Edhe që nuk ikte. Vile thonë që të regonë, o ndështë ta gënjente, aji, përse në një ndjes pas të azemi dhe gënjente, ishë këti. Këtë i ka 4 erë në dhe i ndimë si Stefanopoulos i thotë shikë. Jo mbaroj takimi, zëti prezident, nuk këtu viste. Po ndoshta gënjente ai, ndoshta gënjente se a zemi gënjente shkët, gënjente shumë i shkëti. Shumë, e kishte këtë. Edhe komportimi i Berishës është del, ikën si Muji dhe Alili tek 18-të. Ndërsa Rama ka mënyrën e vet. Kjo është e para. Nësa Amerikanët janë pragmatismë, kështu kanë qenë kudo, ata kanë mbështetë diktatorët më dhejnë botës shpeshë.